Nuk e di që se ka ndonjë njeri që ka kaluar në Fier dhe nuk ka ngrënë një herë në jetën e vet pizza Roma. Edhe un kam ngrënë, nuk e se nuk kam ngrënë, por nuk e mbaj mend fare si shije. Po bëj shumë kohë pa ngrënë. Kështu që zëre se po e provoj për herë të parë këtu me ju edhe un. Pamja duke një super pizza edhe ata sapo e nxorën afurra dhe nuk e keni idenë se sa e nxehtë që është. Nëse tani do ta hasem si po pres. Të brumin e kanë shumë të mirë. Që nuk është ai klasiku i pizzës që mund të jetë sepse është shumë i trash. Kam përshtypjen është brumi i bërë vetë. Këtë djathin nuk e di, po unë mendoj që ky është djath shumë cilësor edhe shumë i shijshëm. Vetëm këtë prosciutto nuk jam duke e ndier akoma çfarë shi e ka. Edhe prosciutton e ndjeva dhe është me të vërtetë shumë e mirë edhe prosciutto, po djathin mban vendin e parë. Ti s'u të dukte më? Unë e degustova para Franceskës dhe më duk bukë me djathën e cerka sallami. Se s'të pëlqeu fare? Si pëlqeu? Pse më s'pëlqeu, më pëlqeu shumë. Rezit nuk i pëlqeu, po mua më pëlqeu. Nuk e di, ndoshta nga ideja që mezi po prisja që të vija ta provoja edhe unë një herë, pas kaq shkosh, nuk e di se kam iden. Të thuash atë që është, djathi është i mirë. Qenë urit dhe pandaj. Jo, djathi është i mirë. Unë jam për djathin mund të më besoni mua, okay? Për pjesën tjetër, okay. Unë nuk do t'i jepja një 10. Të thuash atë që është, nuk do t'i jepja një 10. Ka vërtet shumë nam, madje vetëm aty që isha unë nuk e di se sa njerëz ishin që merrnin. Gjithsesi këtë do ta ha dhe do ta zhdëp fare. Ka marrë edhe dhall madje për ta shoqëruar. Ja, se pëlqeva, thotë edhe ma hëngri edhe timen. Keq, pak më mirë. Ishte më mirë kjo. Po ishte komplet të njëjta tavë që e morën. Kaq kisha me pizzën Roma.